FBTV, paraqet horoskopi ditor, 13 gosht 2020. Doshe, marrëdhënia juaj me partnerin do të ftohet shumë gjatë kësaj dite. Do i qëndroni larg njëri tjetrit dhe do të jeni gjatë gjithë kohës të mërzitur. Beqarët do të jenë shumë të tërshëm dhe nuk do të përfitojnë as pak nga mundësi që do i japën për takime. Gjendja do të jetë më e mirë se sa disa kohë më parë. Demi, pritë ndryshime rënjësore sot në jetën tuaj në qep. Do ishini gjërat me një sy tjetër dhe do jeni gati të bëni çfarë do lloj sakrifice. Veçoret ka mundësi të fillojnë dashuri që ka me disa miq të vjetër. Gjendja e financave do të jetë rënduar. Nuk do ju dalin para as për të blerë ushqimet e përditshme. Binjakët, dashuroni ashtu siç ndjeni gjatë kësaj dite, juve që jeni në një lidhje, pa menduar për opinionet e tyre që ju rrethojnë. Në fund të fundit jeta është e juaja dhe askush nuk duhet të ndërhyjë. Në planin financiar, duhet të jeni sa më të matur që të mos keni probleme. Gaforia, ditë mjaft e këndshme kjo sot mjaft rata që janë në një lidhje. Gjërat do të shkojnë ashtu siç ju e kishit menduar, prandaj asgjë nuk do të ketë se për çfarë të qaheni. Veçorët nuk do të hedhin as një hap, sepse ende nuk do të jenë të sigurt për atë që duan të bëjnë. Keni durim dhe tregoni sa të më të organizuar. Luane, klima në jetën tuaj në qep do të jetë disi më ngrohtësat. Do i shtoni dozat e fantazisë dhe imagjinatës dhe do përjetoni kënaqësi pa fund. Veçorët do të jenë shumë jashës dhe do të arrijnë të bëjnë për vete personin që pëlqejnë. Financat do përmirësohen fal një shërbimi që do e marrni në punë. Virgjëresha, do keni kogja mos marrveshje sot në jetën e qift dhe her pas here do të ndjeni shumë keq. Mundoni të reflektoni dhe të gjeni një zgjidhje të mirë për të dyja palët. Veçorët do të ndjeni mjaft mirë plan personave që do të takojnë dhe shumë shpejt mund të filloj një lidhje. Të ordhra do të jenë më të mira se disa kohë më parë. Peshorja, tregoni më tolerante sot në jetën tuaj në qift dhe merrni gjërat më optimizëm. Do ndjeni edhe me veten më mirë. Veçorët do të bëjnë shumë persona për vete, por më pas nuk do të dinë se cilin person ta zgjedhin. Do keni mundësi të kryeni edhe shërbime tjera. Akrepi, ditë euforike kjo sot mjaft për ata që janë në një lidhje. Të dy do të jenë gati të bëjnë çfarë do lloj shmendorie në mënyrë që të ndjehen sa më mirë. Veçorët do të kenë takime të papritura në orët e mbrëmjes. Shigjetari, do filloni projekte të përbashkëta gjatë kësaj dite në jetën tuaj në qep dhe kjo do i ofrojë më tepër me partnerin tuaj. Do i prekni edhe temat që dikur ishin mjaft të nxehta dhe delikate. Veçorët do të vazhdojnë të mbeten vetëm edhe sot. Yjet nuk do t'ju ndihmojnë as pak në planin financiar. Bricjapi, do jeni shpesh herë me nirva gjatë gjithë kësaj dite dhe mund të keni probleme serioze me partnerin. Ai nuk do e duroj do t'historinë dhe zërin tuaj. Ti për të lartë, veçorët do të jenë gati edhe për avantura kalimtare, mjafton që të jenë sa më emocionuese. Ujore, ata që janë në lidhje do të kenë një ditë mbushur me surprizat të një pasnjëshme. Përgatituni shpirtërisht sepse shumë gjëra kanë për të ndryshuar. Veçorët do vazhdojnë të mbeten në kërkim të dashurisë, por pa asnjë fat. Do ju duhet shumë durim. Perspektivat financiare do të jenë më të mira se sa mendoni ti. Peshqet, do keni konflikte të forta sot me personin që keni në krah dhe kjo do t'ju mërzit pa mas. Kjo nuk do të ndiheni mirë kur të mbylleni në vetë vete. Veçorët do të keni një ditë intenzive, nuk do të mungojnë as pak takimet, megjithat ende nuk janë gati për të hedhur hapa të mëdha. Financat do të mbyllen nga Plutoni. Faleminderit që ndoqët horoskopin tonë.